Uje sapun, kështu duket Amarda Toska pa make-up. Gjithmon e kuruar dhe në form, kështu e shohim gjithmon moderatoren shumë të dashur për shqiptarët, Amarda Toskën. Prej disa ditë shami, ndodhet me pushime jashtë vendit, por pa bashkë shortin e saj, Ermalin. Mëngjesin e sotëm, ajo ka postuar një foto uje sapun, të rësisht pa make-up. E freskët, shkruan Ami, ashtu si të duket vërtet. Duhet thënë që Amarda është ndër të paktat personazhe të ekranit që ka guxuar të postojë foto pa make-up.